Këshilli i Qarkut të Kukësit i ka hequr titullin Deri i Qarkut Kukës, publicisti dhe politikanit kosovar Veton Surroj. Në qëndrimet e tij të shumta, e ka cilësuar UÇK-n si ushtri guerilase dhe jo çlirimtare. Ashtu si socialistët e tjerë të Këshillit të Qarkut të Kukësit dhe kryebashkiaku i Kukësit Safet Gjici, ishte proheqjes së titullit pasi Surroj po bën fushat mediatike kundër UÇK-s. Ai po bën fushat politike mediatike kundra ushtarëve të tjerë. Dhe ne nuk mund ta pranojmë Deri i Qarkut. Çan Deri i Qarkut është? Do ta heqim sot. Ky vendim shkaktoi dhe reagimin e kryeministrit Rama, i cili e cilson të gabuar, ai ironizon edhe presidentin Meta për medaljet që jep. Është një lajthitje kolektive. Parlamenti duhet të ndërhyjë për ta normuar një herë mirë çështjen e titujve dhe të medaljeve. Ky vend s'mund të jetë një planet më vete brenda botës që e ka sistemuar me kohë me vakt këtë punë. Ku s'ka president që jep medalje për heronjtë e luftrave të shkuara, se kështu i thot Koka, dhe s'ka këshill që ia heq titullin dikujt me kërkesë të disave. Boll me këtë absurditet. Reagimi i kryeministrit u dëgjua nga i zgjedhuri i tij për Bashkinë e Kukësit. Gjici është shfaqsuar me argumentin se Këshilli i Qarkut nuk e kishte menduar siç duhet këtë vendim. Rama uron që prefekti Zenel Kucana të refuzojë këtë vendim të Këshillit të Qarkut për Surrojin. Publicisti e kishte marrë titullin në vitin 2015 për kontribut të veçantë në fushën mediale dhe politike gjatë krizës së vitit 1999 dhe shpalljes së pavarësisë së Kosovës.